Përshëndetje, Eduardo. Përshëndetje. Dërkoj që ti do vazhdojsh gjuhëtin ta dhe të grebit, unë dhe Gjorgjo do nisim i drejt plajit të Gjipet. Pa? Që dhe që dire mrekullushme, si që shëf dhe kamera vetë, që pa vizitron kamera, është një ditë e bekuar. Pretendojmë të kapim që të peshë këmëve, sepse u bëmë.